Reshjet e shiut po i gjejnë në gjendje jo të mirë banorët e para lagjes Brekoc. Për shkak të gjendjes së rrugëve dhe kanalizimeve, reshjet e shiut grumbullohen dhe me raste edhe përmbyten shtëpitë e banorëve. Të pak kënaqur për gjendjen e lagjes së tyre, banorët flasin për televizionin ton. Kenë probleme edhe me pronicion se shkollës. Domthonë që duhet tash më morë edhe në shpinë goti si kemi marrë në shpinë mishun në shkollë atje, dhe shumë e rrezikueshme kjo. Unë kisha pas një thirrje më ardhe me ndresh, disha më bon, po si s'ka kush kur farë vendimi. Kom qenë edhe që tash në komend komunis këtu, në zyrtë komuniteteve, s'kem shka më bon, tha njerë. Një problem tjetër i cili po cunon sigurinë e banorëve të paralagjes Brekoc është edhe ndriçimi. Ganic Rimjani tha se disa herë janë ankuar te institucionet përkatëse, por që asnjëherë nuk janë marrë parasysh kërkesat e tyre. Na kena bu edhe për ndriçim, me shku 4-5 herë kena shku ku kus në kanë marrë parasysh. Edhe kena shku në komune, kena drejtu, kena shku te i për tjere aty, kena thonë nuk o këtu. Shku në ditin tjetër, nuk o këtu. 4-5 herë kena shku, po thot nuk o këtu. Unë as di ku më shku më nku. Ka me shku më nku, nuk dim ka me shku më nku. Na të kalzojnë ku më shku më nku, na përshkujnë po nku. Kur që ta tra që kjo rrug, që të u thmijat, kur po bje shine, po bëtë shi shumë, nuk kanë ka me shku. Vesh duhet me kjera me që unë shkollë. Na që është kohet, na për që është qështut, për shdo herë na duhet mi dërprej dhe thmit me shumës me shku në shkollë. Banorët të pak naqër thanë se fshatrat për rreth nuk kanë probleme të tilla, sepse ju kanë rregulluar dhe se po ndihen të lënë anash.